Më bëndën që, po, javlejnë t'ysh ta sakrifika zhvetën për qytetarët e këti venit, duke me ndu, duke me ndu edhe për të kalumën e familjes në natë. Jo dhe Zotit Lushtaku kene pasë këndështimet më të hapër. Po, Zotit Lushtaku i pastaj, Junal, Junal Qeshme, nëse ja, më ne në jo të thamë gjuhën populore shumë tjerëve, që kishin me ndu që unë do shkoj atje dhe do qeverisë qysh ata kanë qefë dhe qëka ata qënë se Se qëka patën ata qëfë që ju si u kërua? Unë e qeverisa si pas mënyrës dhe bidjes të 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 Zotin Bejta, të cilin ata e kanë vendosë prapsët, që unë e kam largu E ka largu ligjile, realisht. Do të komisioni disiplinore ka largu nga puna në 2019 e ka qenë shërbys civil në komunë heq. Dhe, dhe ka... e ka largu? Qysh, ka punu shefi prokurimit pasën shërbys civila? Ja, ja. Ka qenë. Aha. E dhe une, duke ditë punë që i ka bon, kam kërku nga e që largohet. Ka pranu, nuk e kanë leju, bashkë partia këtë e vetë, dhe ka fillu me pëshime mjekësore, me gjera tjera. Ja kam dru vendin e punët që ma ja pligji, basë, po do të deri një vetë edhe pa dëshirën e tina, me të njetin koficient, me të njetin pagë, me të njetin pozit, e kam qunë në drejtërin e kulturës, në një, një sektarë, sepse përkurimi ka qenë sektorën komunës, ka qenë... Dhe Zotilu Shtaku kërkonte që kjo person në të në kryetë të tenderve të komunës e sëpilirën, ka kuptum drejtë... Absolut, dhe, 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 dhe a i pas... Problem. Sepse në nuk ke kisha qëllimin e tenderve, për kisha qëllimin e punës. Kus e kisha qëllimin e tenderve? Kë që... U, u këndërvi pas taj me akuza e akunder akuza. Ju ka këndërvi vëtëm për shkak të nderve, jo për diska tjetër? Le del me një fakt, se këmë një asë një fakt tjetër, përpos këtu këto edhe se jam taku, do të ku, dhe dhe ma ka përmenë, ma ke largu njërës të mi punë, mi ke qitë njërës të mi punë, kur i thesha se cilë njërës të këmë qitë, ma përmenë ka haqji bejten, asë një o tjetër. Pra e vetë mja gjithë... E dhe, dhe vetëm ta përfundojke. Këtu ka prish mardhonjet, kanë qenë të ndertë. Këtu ka fillu, këtu ka fillu aja, E ka largu pastaj këtë haqibetën Komisioni Disciplinuar për mos paracitje në punë pa as një arsutim. Dhe që ka ndohet? Ditën kër unë e dërzoj mandat pa dilnurës. Edhe duke vishdu, vazhdu e me u përshëndet me gjithë punëtorët e komunës. Kur hi në zyrën e përkurimit që kështë të qenë për mu, mërën a këty në 4 vitëve, herë e 2 që hysha në zyrën e përkurimit herë e dytë të betohen. Këllim mandatit më shku, që jëmë njëftu me tonë punëtor, edhe në përfundim mandatit, që jëmë përshëndet, që për eci. Kur hiju në haqibeta në zyre? Që për të këtu? Ta veqirë dhe tha pak më këshyrë. Nesër mënë me vendim. Një ditë pas e kini dorëzumë andohë, në kanë këtë ditën që e ka dorëzumë andohë. Po, me vendim. Me vendim. Po, e kanë që bënë fadilnura, e anullon vendimin e transferimit që unë e kësha bënë, nga zyra përku, si shefi prekurimit, në shef në një sektor një në në kulturë. Pra ju s'kejnë një, një, një personale me Zotin Samilu Shtaku. Me asë një. Dhe... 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 Dhe...